Rreth 200 të rinj dhe të reja nga Kosova u bashkuan për të pastruar liçenin e Komanit në prag të nisjes së sezonit turistik. Gjithçka nisi nga një thirrje në rrjetet sociale e Adelina Hajzeraj, vajzës nga Kosova që jeton në Belgjikë dhe apelit të saj ju bashkuan të rinj, vullnetar dhe shoqatat e alpinisteve të dy vendeve. Unë vi nga Kosova edhe jam gjithashtu adhuruse natyrës së Kosovës dhe Shqipërisë, kam vizitu këto vende shumë edhe kam dëshirë që të jenë të bukura ndaj neve dhe ndaj të gjithë turistëve që vizitojnë këtë vend. Unë kam marrë komente për Mirushën, nuk ka qenë e pastër para 2 viteve dhe thjesht nuk kam mundësi me i sugjeru turistët e tjerë të huaj kolegtimi, miqtimi, kolegë që të vinë në Shqipëri duke parë këto video ngjizime me mbeturinat që gjente në Koman. Mbeturinat janë të hedhura nga banorët e 5 bashkive dhe turistët. Jem nga Prishtina, Kosova, klubi Alpin Prishtina, qëllimi i bashkangjitjes në këtë iniciativë dhe në organizimin e këtij aktiviteti ka qenë vetëdijsimi dhe gjithëpërfshirja e njerëzve nga Kosova dhe Shqipëria për këtë pjesë të jashtëzakonshme të trojeve shqiptare. Qëllimi kryesor është, do me thonë, na nuk kem pas mundësi me pastru të gjithën, por se vetëdijsimi spaku njerëz me fillu dhe me mos me hudhë mbeturina, ta shetutje, po shpresojmë spaku aja me qenë dhe pastrimin do ta bëjmë në vazhdimësi në ditët në mujt dhe vitet në vjem. Për sa ka në përsi përpashe edhe ja delet, ku duhen shumë aksioni si kjo sot një. Por problematika është lartë, është në përmale, sidomos të për shatrat e thella, qita shatrat e, sepse të janë të akumuluar për 30 vjetës. Mesazhi është që vlera e këtij vendi është e pashmueshme, është jashtëzakonisht e madhe. Prandaj duhet mi trajtu ashtu, duhet të kemi këtë lloj çasje, sepse nëse ne si naturalist edhe alpinist nuk e kemi këtë çasje, sigurisht se turistët e tjerë kategorive tjera nuk do ta kuptojnë e do të vazhdojnë mos mi respektu si vend. Si rezultati i këtij aksioni, 4 kamion të mëdhej transportuan mbetjet e grumbulluara për në landfill, por zgjidhja vetme do të ishte angazhimi bashkive dhe qytetarëve për mbajtjen pastër të kësaj pasurie të përbashkët.